Tubimi kombëtar i ekstremit të djathtë dështoi në raundin e dytë të zgjedhjeve parlamentare në Francë. Partia e Marine Le Pen jo vetëm që nuk siguroi një shumicë absolute, por u rendit e treta në zgjedhjet e së dielës. Lavier si ka lëvizur në skajin tjetër të spektrit politik, me aliancën majtiste, Fronti i Ri Popullor, që doli si forca më e fuqishme, por asnjë nga koalicionet nuk mundi të siguroi shumicën parlamentare, duke sjell paqartësi në të ardhmen e Francës. Për të diskutuar më gjatë rreth kësaj çështje dhe për zgjedhjet e ndodhura ditën e djeshme, raundin e dytë të zgjedhjeve në Francë, kam të ftuar Franci Mërkurin. Përshëndes Franci. Përshëndetje Ledio. Tashmë kemi rezultatin final të zgjedhjeve në raundin e dytë, pra pas atyre të 30 qershorit, ky ishte raundi i dytë i 7 korrikut. Si bëhet ndarja e mandateve tashmë? Po, siç e thatë dhe ju, qytetarët francezë, por dhe taktikat politike kanë bërë të mundur që të frenojnë ardhjen në pushtet të ekstremit të djathtë në Francë. Tashmë kemi tablon finale dhe rezultatin final të zgjedhjeve ku asnjë nga forcat politike nuk mund të formojë vetme qeverinë. Pra duhen patjetër koalicione për të ardhur. Duhen koalicione, por dhe koalicionet janë tepër të vështira me këto shifra që kemi si rezultat i zgjedhjeve. Këtu kemi në përqindje rezultatet e votimeve për secilën nga forcat politike. Përqindja korespondon me numrin e vendeve që ato kanë marrë në parlament. Kemi Frontin e Ri Popullor, e cila është alianca e Krahut të Majtë, e cila ka marrë 32.6% të vendeve në parlament. Kemi koalicionin e presidentit Macron, i cili është renditur i dyti me 27.9% të vendeve në Asamblen Kombëtare të Francës. Në vend të tretë renditet Tubimi Kombëtar me 24.6%, më pas vijnë Republikanët me 8.3% dhe partitë e tjera të Majtë. Tani, në krahasueshmëri me 30 qershorin, pra raundin e parë të zgjedhjeve, cila nga këto parti le të themi mund ta quajmë humbëse? Pa diskutim që humbës mund të quhet Tubimi Kombëtar i Marine Le Pen, jo për numrin e votave, por për numrin e mandateve që ka marrë në parlamentin francez. Pasi në qoftë se ne shohim përqindjet e numrit të votave, atëherë Tubimi Kombëtar renditet i pari dhe ka marrë 37%, por kjo e reflektuar në vota në Asamblen Kombëtare nuk është e njëjta për shkak të taktikave që kanë lozur gjatë fazës së dytë, raundit të dytë të zgjedhjeve. Pra le të themi ka pasur një humbje në raport me numrin e deputetëve që do ketë në parlamentin e Francës. E qartë. Po pse do shtuan sondazhet ose çfarë ishte ky kapërcim nga raundi i parë në raundin e dytë, çfarë ndodhi saktësisht në Francë? Po, le të shpjegojmë një ledin e dytë që kemi këtu, si bëhet ndarja e mandateve dhe më pas të kalojmë te sondazhet dhe pse do shtuan ato. Kemi Frontin Popullor i cili kemi Frontin Popullor me 39 vende në parlament. Koalicioni i presidentit Macron 161 vende, duhet të ketë një gabim këtu, duhet të jenë 139 vende Fronti i Ri Popullor. Duhet të jetë diku te 178-79 vende në parlament. Kemi koalicion. Pra Fronti i Ri Popullor është me më shumë vende. Me më shumë vende. Pra është kjo ngjyra e kuqe që reflektohet këtu. Kemi koalicionin e presidentit Macron i cili ka 161 vende në parlament, është ngjyra e verdhë aty lart që demonstrohet. Kemi Tubimin Kombëtar me 142 vende dhe kemi Republikanët me 48 dhe partitë e tjera të majta me 38 vende në parlament. Një koalicion i mundshëm midis Frontit të Ri Popullor dhe koalicionit të presidentit Macron ekziston, mundet që të bëjnë koalicion për të qeverisur Francën. Është shumë e vështirë për të dhënë një përgjigje për këtë, pasi të dyja palët kanë refuzuar që të kenë një bashkëpunim midis tyre. Si liberalët e presidentit Macron, ashtu dhe të majtët e Frontit Popullor janë të vendosur që mos kenë një bashkëpunim me njëri tjetrin. Prandaj situata mbetet tepër e vështirë. Kronika e mëparshme tregonte që situata politike le të themi në Francë tashmë është në krizë. Si mund zgjidhet kjo krizë? Pra çfarë mund bëjnë këto parti që janë shpallur me këto shifra fituese atje? Atëherë për ta nxjerr Francën nga kjo krizë. Për ta nxjerr Francën nga kriza janë tre skenar. Së pari presidenti Macron mund të formojë një qeveri të përkohshme ku presidenti ku kryeministri aktual do të jetë kryeministri i vendit do të jetë kryeministri aktual Gabriel Attal. Duke qenë se në Francë duke filluar nga 26 korriku do të mbahen dhe lojrat olimpike, atëherë me nën justifikimin për të patur një qeveri gjatë këtyre lojrave, atëherë të kemi një qeveri të përkohshme me kryeministrin që i përket partisë së presidentit Macron. Gjithashtu skenari që është kryeministri aktual. Kryeministri aktual. Një natë më parë kryeministri aktual deklaroi që do të jepte edhe dorëheqjen. Do të jepte dorëheqjen, por presidenti Macron e ka këshilluar që mos ta bëjë një gjë të tillë, prandaj është e paqartë situata. Ndërkohë që kemi skenarin e dytë, në skenarin e dytë mund të kemi një koalicion midis forcave fituese, koalicionin të majtë dhe Macron, por kjo është shumë e pamundur dhe ndaj është ajo që unë ju më pyete. Gjithashtu mund të ndodhë edhe të marrin një model italian, të cilën të kemi një qeveri të formuar nga teknokratët, ku të gjitha palët të bien dakord që të vendosin në krye të qeverisë një persona politik për të vijuar më tej qeverisjen e vendit.
Dhe në këtu kemi sondazhet dhe vendet që janë marrë në parlament. Kemi Frontin Popullor i cili ka marrë 188 vende, pra ka kaluar edhe sondazhet. Ka kaluar sondazhet e parashikonin 154-175. Këto janë sondazhet 2 ditë para zgjedhjeve. Kemi koalicionin e presidentit Macron i cili ka marrë 161 vende, ka 76 vende më pak se në vitin 2022 dhe sondazhet e parashikonin 118-128. Sondazhet e fundit, pasi sondazhet para një javë më përpara e parashikonin 9100 deputet, pra ishin akoma më keq. Kemi Tubimin Kombëtar i cili ka marrë 142 deputet, 53 më shumë se sa në vitin 2022, nga sondazhet parashikoi të merrte 175 deri në 200 deputet. Kemi Republikanët në 48 vende, 13 më pak se në vitin 2022, dhe në bazë të sondazheve parashikohen të merren 57 deri në 67 deputet. Kemi partitë të tjera të majta, të cilat kanë marrë 21 mandate më pak, pra kanë 38 mandate. Pra juve thoni që situata politike në Francë do qëndrojë e tillë deri në përfundim të lëreve olimpike dhe më pas do marrë një zgjidhje? Do marrë një zgjidhje, por mund të ndodhë pasi në shtator atje vendoset edhe mbi buxhetin, ku atje do të duken dallimet midis këtyre tre forcave politike, pasi këto kanë qëndrime të krejtë të kundërta mbi buxhetin dhe me të ardhmen fiskale ose të Francës. Prandaj aty do të shikohet vërtet nëse këto do të arrijnë të bashkëpunojnë me njëra tjetrën kur do bëhet ndarja e buxhetit në vjeshtën që vjen. Në qartë. Faleminderit Franci për gjithë informacionin që përcolli studio.